jo dyshimi. Kur të vjen në kundërshtim bindja me dyshim, atëherë përparësi ka bindja. Shembull, kur je i bindun, edhe fort mi do të thotë kur je i bindun, çka po duhet të thonë. Për shembull, shumë mirë e din se ke marrë abdes. Të kujtohet shumë mirë vendi, koha, kur ke marrë abdes. Po je në dyshim, masi që ke marrë abdes, s'po më kujtohet a e kom prish, a se kom prish. Ki abdes. Sa shka ki këtu? Po kundërshtohet bindja edhe dyshimi. Je i bindur se ke marrë abdes, a për me prish je në dyshim. Kush ka përparësi? Bindja. Rjedhimisht, ki abdes. Edhe menjëherë e mbyll atë derë të vezveseve të shejtanit. Edhe kundër të tash, shumë mirë të kujtohet, e din mirë kur e kom fani shprehje, nevojtore, edhe që e ki prish abdesin. I bindun je. Po, në dyshim je, masanej, a mora abdes, as mora abdes. Së pëm kujtohet. Kur e ki prish abdesin, po të kujtohet. Për që ke marë, së po të kujtohet. Atëherë, alikum selam, qka, kush ka përparësi? Bindja. Nuk i abdes, duhesh me marë abdes. A keni qartë? Edhe kjo, me dyshime nuk bon, nuk kam fej me dyshime. Por aj për vete, nëse nuk i ndodhë qpesh, atëherë, ma mirë është, njerë mas pari mundot me ardhë në atë vërtetën, kushtimisht me thonë e këthen filmin, dhe mundot me ardhë dhe i aty, qka ka bo. Nëse si kujtot, atëherë, për me flajtë zemra rahat, vetëm aj për vete, jo për gjemat, vetëm për vete, me abdes, kuptohet, e përsërit namazin. Po nëse i ndodhë kështot qpesh, atëherë, vetëm kalon. E u dhubiljahimi në shejtanë në dhe kalon. Se këtu e në vezvese të shejtanit. E lova dorën, a se lova dorën, a bona këto, a se bona ato. Këtu e në vezvese mundot shejtani së ma shumë me të kompliku, me të vështërsu, që në fundë me orë dhe të ajo që kapak shkon, nuk thot fillim bën kufër shejtani. As nuk thot fillim ai që farët le namazin, po mundohet në çdo mënyrë, nëse ti nuk dërmer masa, me të ftofë dhe me të largu prej namazit. Maraku i ti dhe fitoria ti është, shembull, shkon në xhami, një fitore e mirë, bukur e mirë është, për shejtane nëse ka ardhë në situatë të mos me shku në xhami, e falë shpe, po mos me shku në xhami. Edhe, thotë, kjo është një sukses i madhë. Pastaj shkon hapi tjetër, paska kur nuk lodhët dhe kur nuk nalet. Gjithmonë ka punë me ty. Deri bile edhe ka ndodhur për Alima, është mundu në shtatë vdekjes djetarët më dhej prej Serifit, për me i lajthit edhe me i fut në kufër, rruna Zot. Mos me nda kur nuk gudzon njeri u besimtar me thonë, e tash e kryva punën me shejtanin, e mujta, murë fundë mu, beteja me shejtanin murë fundë, kur mos të u kështu? Nëse thu kështu, atëherë ka rrit fitore. Ose me thonë ka fitu një betej, jo luftën, po shkonaj betej në betej, dhe so, kur e fiton luftën, kur e shtin njeri u në kufër, edhe vdesaj me atë kufër me mosbesim, gjithësisht, i bashkan gjitët shejtanit në gjehën e mbruna Zot. Qëfar do i badet i mundot me të largu? Qëfar do qofta i badet? Qëfar do forme qofta adhurimi ytë në kashi kryu si ta? Me fjalë, me vepra, gjithë që është mundot me të largu për rrugës drejtë. Allah ta ala. Elhamdullahi wahde, wa salatu wa salamu ala min në nabi e ba'de. Thume e ma ba'd, vazhdoj me kushtin me radhë të namazit, kena të regu se kushti qka është edhe shtylla rukni qka është, pra djem të shartet e namazit, e kena përfundu me kohën, me avretin bulimi i pjesëve turpshme, me qenë trupi i pastërt, teshat pastërta, vendi ku falesh i pastërt, me u kthy ka kibla edhe e fundit e gjashta është njeti. Edhe pse disa dietar këty në gjordë hala fillimisht ja ushtojnë thonë nuntjon që me qenë musliman, me qenë i mençur, mos me qenë mentalisht i sëmur,
edhe me qenë moshës rinore. Mirë po, shumica e fukahave në libra tyre, kur i radhitin kushtet e namazit, gjecit shartet e namazit që është thonë tëna, kur kam thonë shartet e turqinisë, e kam pasë për qëllim se turqinin e kam përdojë si sinonim për islam. Ato i kanë radhit, ato shartet e islamit, të imanit, të namazit, të abdestit, të gustit dhe të emumit, të rëtetri që kanë bërë. To tonat i kanë radhit edhe, i madhe i vogël i kanë shti me i ditë këto përmensh. To, a përshet thuja se që ato ma obligative që ka i ki, që to lidhen. E shumica e fukahave, kur të flasin për kushtet e namazit, nuk i përmendin këto, se nën kuptohet se jo muslimani nuk e falë namazit, edhe ai i cili është mentalisht i smur, asaj nuk e falë, nuk rypët prej tina, edhe për fëmin nuk ka obligim fëmija me falë namaz, pra ato thojnë vetë vetë ju nën kupton, edhe fillojnë prej vaktit, zakonisht fillojnë prej hyrja e vaktit koha, pra prej kushteve të vleshëmërisë namazit është që me u falë në kohën e vetë caktun, kohën tham e ka, kohën hyrse dhe kohën dalse. Edhe zakonisht e përfundojnë me njetin. E njeti çka është? Njeti është qëllimi. Kur njeriu ka për qëllim diçka me bo, kjo është njet. Ai qëllimi brendshëm e shtyn njeriun, e shtyn njeriun në lëvizje. Me qenë aktiv edhe me bo diçka. Për këtë çka kanë thonë dietarët e mëdhej, po të kishtë e lypë Allahu prej neve me bo në do një punë, pa njet, pa qëllim, atërë kishtë me qenë garku me diçka që ka smunu me bo. Qëllimit shtinë me bo diçka, smunu shtinë me bo diçka pa qëllim. Ajo energjia mbrendshme është ajo cila të shtynë me bo një punë. Edhe me lypë pa njet, smunu shtinë me bo. S'po më shkohet, se ki për qëllim, s'po do në me shku, s'po më shkohet filon vendin, s'po më bot kjo punë. A kur e ki vendos, e ki qëllimin e brendshëm, atër po shkoj këtë vend, po e boj këtë punë, po rime ato e kështu me ra. Ndërsa, në islam, në jurisprudencën Allahot, në shëriatin Allahot, njeti është vendosja e njeriut besimtar, që të bëj një ibadet me qëllim të afrimit tek Allah subhanu ta'ala, ose me qëllim që ta fiton knaqësin Allahut azze vë gjel. Kjo është pra njeti. E kuptu si për gjdo ibadet, ashtu edhe namaz e ka njetin e vetë, pra duhet me bu njet për namaz. E njeti zim për gjithësi, është dy llojesh njeti, qëllimi. Lloji i parë, më i rëndësishëm, është njeti për atë të cilin bëhet ai ibadet. A kjo është sinqeriteti. Pra, kjo është shumë i rëndësishëm. Gjithsesi pa këto, nuk pranohet ibadeti. Nëse e bën për tjetër kënd, jo për Allahun, atëherë nuk pranohet ai ibadet. Pra, lloji i parë i njetit është njeti për kënd po e bën atë punë. Këtu duhet me qenë i pasër se për dikend i gjdo punë e bon për diçka, për dikend e bon. Ose për Allahun, ose për tjetër kënd përveç Allahun. Edhe njeti, loje i dyti njetit, që si shtë i qëllimit është njeti i veprimit, i veprës. Tash, ky është aj njeti i dyti, për cilin na do të flasim, e aj është i cili e ndon i badetin prej adetit që i thojnë, pra edin se a është një tjetër do një punë, ose është i badet, bas njetit. Dishë njetit është shumë madhështu. Nuk shqiptohet, bidat është me shqiptu, e bu në njet me falë këtë, me bo këto, për asë një i badet nuk shqiptohet, vendin njetit është zemra, Allah i din zemra tona, edhe din për çka, qëfar qëllimi ki. A i njetit ty të ka shti me marë abdest, me dalë prej shpis edhe me shku në gjami me falë akshamit tash. Mos me pas këtë njetë të s'kishe dalë prej shpis, a s'kishe marë abdesti,
Po vetë ky njeti edhe me të pyti kush kur del prej shpis, ku po shkon? Çka i thute? A i thu veç dole mu shetit, hajt, mas e parë gjamin po in gjami. Po ja, në fillim, hiç pa e po gjamin. Thu po të shkoj me e falë akshomin në gjami. Si e vedishëm se çka i ka bon. Shumire din se çka po punon. Edhe tash, dy vetë, jonë të njëjtin safë, krah për krah jonë. Po supozojmë është namazi pa zonë. Po du me thonë se duhet me shqiptu edhe gjemati. Fjallët njëta i thonë, nikosisht. Veprat njët, levizjet njëta i bojnë, nikosisht. Dhikrën njët e thonë të dytë, njëtën ko. Gjithë qka bojnë, qka bojnë njëni, bojnë edhe tjetëri. Si me levizje, ashtu edhe me shqiptim. Mirë po, nëske mundësi, po me marë me këshyrë, me ime dhe përtu në zemër, e pasat mundësi, e shese namazin njënit është largë sa qjeli prej tokës prej namazit tjetërit. Me qka klasifikot, me qka bot kjo ndarje këtyre namazin njënit, shumë lartë shkon, tjetëri shumë poshtë të njëti. Për kënd për bonaj e për kënd për bon kjo. Për qka për bonaj i pare, për qka për i dyti. A për qka është njëti? Dë vetë hanë bukë, ushqehen, në sofrën e njëjtë, ushqimin e njëjtë e hanë, njën e ka për qëllim të ha këtë bukë o Allah, që të mjepesh energji, të forcona, që të aboj i badetin sa ma mirë. Qoftë supyri për Ramazan, qoftë jashta për me falë sa ma mirë namazin. Mos me koni plokësht i lodhën. I njën i tështë edhe ushqim edhe i badet tjetërit, është vetëm ushqim. Të dytë binë me fjetë, me pushu, njeni po bi me pushu Allah, që të me flajt, që të pushoj, edhe soma i mirë, soma i qetë, soma i vëmendshëm, të fali sabahën. Gjumi këti është bo i badet, se po e bon këtë pun, për me ju afru Allah subhanu wa ta'ala. Ska thamë qëka është i badet? Njeti, njeti është vendosmëria, vendimi i njeriut, për me bo një pun, që ti afrot Allah subhanu wa ta'ala, ose që ta fiton knasin Allah, që është dushtu. A përshet që ka është? Zdia po kuptoni që ka përdu me thonë, njeti nuk është që diqka ki angazhim shumë të madhë, nuk është diqka që duesh me investu, nuk është diqka që ki me unjërësit, pa përshet sa madhështore të koka, aj qesi i cili e dalon i badetin prej adetit. Aj është ajo perde e cila, aj këmë se rarë më të Allah, jepë notën, i badeti njëtit, qëfar note ka, i tjetrit qëfar note ka. Inne mal a'malu bin njët. Po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Zotin pa njët, nuk ka vepra, por, për çka ki pas njët? Me të vërtet, veprat vlerësohen si pas njëtit, si pas qëllimit. Vlerësohen. Pra njët është ai cili, ta qëtë notën. Në bas njëtit, e ki se vapin. Varsisht qëfar njëtit ke pas, në bas sajnë aki edhe shpërblimin, gjësisht. Dënimin, runa zot. E pra, a i dhoj i partash, i njëti që ka tham, për atë për cilin bohët dhe vepra, o shumë me rëndësi, sepse po thot, Allahu subhanu tala, në një hadith kutësi, të cilin e transmiton muslimin në sahihun e vet, Allahu thot, pra thot, Muhammed a.s. Allahu po thot, e në agna shureka i mine ani shirk, me në amile amelen, e shreke fihi me i e gajri, të rektuhu vë shirkehu. Une jom i pa varëm prej ortakve, nuk kom nevoj për partner, për ortak, për ndims, qysh dush thuje. Edhe aji cili, bon një vepër, e në atë vepër, me mu, shoqon edhe diçka, diken tjetër, e lu edhe atë edhe vepërën e ti. Nuk po thot vetëm veprën, por edhe atë personi cili e ka bo shirku. E qysh bot kjo? Me njetë. E kom njetë me falë, ose ajde me falë, ma nuk falën, po tavaf bojnë. Ka rase tavaf bojnë redhvorit. Edhe këtu ka, në Kosovë. Në truje shqiptarën për gjithja, alo ma shumë ka.
Tavafi bëhet, tavaf për dini qka është. Rotullimi sila rreth qabës. As një vend nuk guxon tjetër me bo atë rotullim, 7 gjiro, përveç në qabë. Nuk guxon tjetër. E këta rreth vorit shejut, a, kjo është kjo ka qenë një rima. Njetja është ai qëllimi se po mendon fiton diçka me ato dhe po e merr ortak. Po e afron ose po e merr ndërmjetësues mes tij dhe mes Allahut subhanuhu teala. Çka po thot Allahu? Jo vetëm këtë vepër ti e lu, po dhe atë njerëj e lu. Edhe atë njerëj e lu. Nuk është ai vetëm veprën s'po ta pranoj. Bashkë te rektuhu o shirkehu. E lu ato largona prej ti edhe prej veprës ti. Se kjo është mëkati të cilin Allah nuk e fal, rrjedhimisht mëkati ma i madh. Gjitha mëkatet, nëse don Allah e fal, nëse don nuk e fal. Me përjashtim, shirkot. Inna Allah e la jagëfiru e një shekebi, o jagëfiru madune dhe ali kilime një shah. Me të vërtetë Allah nuk e fal shirkun, e kuj don mëkatet tjera i fal. Pra këna thonë soher, kjo ajet, njësishë dy vende në kapitullë të njëtë, sure Nisa, ajeti 48 edhe 116, fjallë të njëta për sëritën, dyherë, pra, ky ajet, ose këto dy ajete me këto fjallë të njëta, e kam për qëllim nëse njeri u vdes pa pendim. Nëse pendohet, sa është gjallë, atëherë i falet edhe shirku, ashtë ma parë i falen edhe mëkate tjera. Kryesore, pra, duhet njeri u me e kuptu mirë termin njet, gjësisht qëllim, edhe ma shumë po përsëris fjallin qëllim, se njet ku me po mendojnë fjallë arabe edhe njet ku me ditë se qka është. Njet ju është qëllim, kuptoje qka është, shqip, qëllim, me posë për qëllim. Kur ti thu dikujna, pse po e thu njetin me goj po e bën, e njet, e zbën pa njet. Atëher hajt pra thuje, kur ti thu, thuje, qëll, pse po e thu me goj qëllimin, ose vendose thuje, njësoj është, e vendosa ose e kom për qëllim me fal farzin e drekës, u ktheva ka kriju disa imamit. Qysh qëllim? Po çaj është njëti është qëllim. Do të thoj kështu se thon. Atëherë nëse zbon kështu zbon as ashtu. Se kjo është jashtë namazit. Para se me hi në namaz, kuptohet më rana në namaz nuk bën vetëm se duhet ato çka i ka thonë edhe Muhammed sallallahu alajhi wasallam, gjithsesi në gjuhën arabe, ato atë Kur'an ose atë dhikr, cili nuk mundet të përkthehet në asnjë tjetër gjuhë. E ky për cilin do të flasim, ai lloji i dytë i njetit, pra tham është ai njet i cili e ndon ibadetin prej veprave tjera, edhe e ndon në të njëjtin ibadet llojin prej llojit. Shembull, e bën e ki për njetë, ke vendos, e ki për qëllim, për me falë namazin, e ju me agjeru, për me falë farzin, e ju na filen. Kjo është ajneti që ka dushti me pas qartë se që ka i kryesur është i me qenë i vedishëm se që ka i ka bon, me diti që ka po bon. E jo me shqiptu, me gjutha, kjo nuk transmitot as prej pejgamberit alayhis salam, as prej sahabe, as prej tabinve, as këta katër imama, as njeni, nuk transmitot se kanë shqiptu ose kanë thonë me shqiptu me goj. Zatën i bëntimi, rahimullah, thot, e një jetu të tebi al ilme, fe men alime ma erade fi elehu, fe kad nevahu. Njeti qëllimi pason ose shkon pas mësimit, dituris, ato që ka din, ajë cili e din ose mëson, qka po don me bo, je, tu e din se qka po bon, pra ajë vetëm se e ka bu njetin. A kuptu këtë fjallë të bënë të mjes? Ajë cili e din, është i vedishëm se qka po don me bo, je do në rrugë pojtë, qka po don ti me bo? Po du me shkun gjami me u falë, që njetin. Qka është njetin? A kini qartë? E nuk bon me thonë me gojë. Jo me thonë nuk është mirë, po nuk bën. Nuk lejohet, sepse është bidat. Aleikum selam.
Ta shtu ma mirë po i kaloj, jo ndo në gjënat cilat nuk ka nevoj me unal, se ka pas mendime ndryshme tek dietarët. Shembul, nëse jetu falë namaz edhe dikush troket në derë ose i bjen zilës, ose qoftë derës shpis, qoftë telefonit, edhe diqëta shje ndryshim, a të ndërprej namazin, të përgjigjina, a mos të ndërprej. Ka disa dietarë, thojnë, vetë kështë dëshim, të aprishin namazin, se po të ndronë jetin, qëta shpo donë me botin jetë, mirë po, kjo thot i bunu thimin, rahimullah, nuk është e vërtet, edhe nuk prishet namazin, vetëm se në atras, nëse veç ec, edhe nëse e bon veprën, pra, jo me njetë që atë e boj me mendim, atë e boj e mos të boj, dhe so nuk e bon atë veprën, e cila veprë, ja prish namazin, nuk i prishet namazin, edhe pse i shkon mendja, atë e boj, a mos të boj. E një grup djetarë shkanë thunë vetë, momentin kur t'i shkon mendja, atë e boj, a mos të boj, thunë, ju prish namazin, sepse e prishi njetin. Po ka edhe disa gjona tira si nxeshme, aty nuk po nalim, kryesore kuptu që ka është njeti edhe të ajo na përmbahemi, edhe pa e bo veprën, e cila nëzirë për namazit, namazit nuk prishet pa marë parasysh se ku të shkon mendja. A lejohet nëse ke hy në farz, ndërku o tua u fal, atë lejohet me ndru njetin për me bona file, farzin. Je lidh e bona njet me fal, farzin, jo që po e thu me goj, të je lidh në farz drekës shambo. Ndërku gjatë namazit, atë lejohet me ndru mendimin, po e shëndroj këto në nafile, në namaz vullnetar. Thojnë djetarë të lejohet me një kusht. Nëse pas kryrës këti namazi, vullnetar, na files, ka ko edhe për farz me falë. Nëse nuk ka ko, atër nuk të lejohet. Se ajo ko është e rezervu me për farz. Shemull, kushtimisht po themi. Je lidh për me falë farzin e drekës. Po nëse jonë dikun 7-8 minuta, 10 minuta, nuk të lejohet me ndru njetin tash me falë na file. Por nëse ka ko, të lejohet me ndru në nafile. Shemë, pse me ndru, jenë gjami, edhe ti ke fillu me u falë. Edhe po vjen një grup, edhe po bojnë gjemat. A është ma mirë mu falë me gjemata vetëm? Ma mirë me gjemat është mu falë. Edhe thot i bënu themini, këtu i ka kjo tri alternativa, tri mundësi i ka kjo. E para, e vazhdon farzin, që është ka fillu, edhe e përfundon nuk falet me gjemat. E dyta, ose e ndërpren edhe i bashkangjitët gjematit, ose e treta, vazhdon me nafile, pra e shëndron në nafile, qëllimin edhe i bashkangjitët gjematit. Ma e mira, në varë tash, është e treta, pra me shëndru. A që ma pa shambull, nëse e dim dreka, i ka 4 reqate. Nëse është në ulljen e parë, nëse është në ulljen e parë, është tu e këndu të hijatin, e këndon të hijatin, vazhdojnë edhe salavatet, duan e bon, me kërku, mbrojtit e kalon prej 4 gjoneve, jep selam edhe lidhet me gjemat. Ose nëse është në fillim, tek në fillim, atër e prish këtë namaz dhe lidhet me gjemat. Thot i bënu themini, rahim. Mirë po, mos me thonë nuk lejohet, a që ma po nëse është gjemati i parë, kë nuk bën me u falë, vetëm edhe pse ja ka nisë, ajo mundësia parë i bjen këtina. Nuk guxon me vazhdu vetëm me u falë, po duhet me u bashkangjit gjematit. Thot i bënu themini, po dikush mundet me pytë, rahim Allah thot. Qysh, po thu me prish farzin kur e dim se nuk guxon me ndërprej dhe me prish namazin e farzin. Thot, nuk bon me e prish, është fjala për mos me falë masanej. Mirë po për me arrit
diçka më të mirë lejohet. As më parë edhe ndonjëherë je i urdhrum. Pra çka po don ky? Po falet vetëm farzin, po ndërpren për diçka më të vlefshme. E çka është ajo? Farzin me falë me xhamat. Sikur se çka ka ndodhur, ka urdhnuar pejgamberi sa selam sahabët gjatë haxhit lam të mirës. Ata të cilët nuk i kanë kurbanat me vete, ndronin jetin, pri haxhit kalonin e umre, dhe bëne pra haxhin të metua. Se janë tri llojet e haxhit. Ifrat, të metua, qka është ma i mirë, edhe Kiran. Kiran është, qka ka bo vetë pejgamberi sa selam, kur prej vendit ton, prej shpis ton, dhe i merë kurbanin me vete dhe e banë me vete deri qabe. Por neve kjo është, mos të me pa mundur. Teoretikisht është e mundur, praktikisht, so, kur kush e bon këta. A pejgamberi sa selam, këto e ka bo vetë. Ka pas 100 deve prej me dini si ka marë me vete. Pasaj kur i ka prej, 73 me dorë të vete i ka prej, 27 është lodhë, deve në zorë është me prej, nuk është a i lupa është zorë, po deve halama zorë është me prej, 27 tjera, alikum selam, ja kalon, Aliu të raduan, a i ka vazhdu. E ju cilt nuk keni bo si kurune, nuk e keni marë kurbanat me vete, këtyre po jesin dy lojët haqit, ose i frat ka me bo, ose të metu. Të metu, të tëra në shala spekoj, është ma i mirë, pra prishnë njetin, ndronë njetin, kaloni prej njetit për ifrat, të njeti për haqin të metu. Ka thonë pëse, po e lenë diska, për me bo diska që është ma mirë. Qërë krasimi më rëthemini, shumë të mire ka marë. Edhe këtu tash, po e lenë një farz, që atë njetim farz, me bo, me ma shumë se vape. E që ka është e o, me farë me gjemat. Pra e ndronë. E ndronë njetin, edhe në këso raste, lejohet për me ndru njetin, për me arrit diska që është ma mirë. Për sonë të kash, po lëm edhe disa mundësi tjera për dersin tjetër, insha Allah, a bon prej farzit me kalun në afile, a bon prej në afiles në farze, imami tjetër njetë e kuj tjetër njetë, insha Allah, dersin tjetër, vazhdojmë me këtë tem të njetit, edhe me lehtë Allah të përmëndojmë njetin, edhe pastaj fillojmë me formën e vetë namazit. Sallallahu ala nebina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa akhiru da'wana, elhamdulillahi rabbil alamin.